është zoja e Shkodrës, një festë të gjithëve. Një javë që i paraprin lumnimit martirëve të Kishës Katolike. Të gjithë së bashku, me 15 tetor, në orën 8:30 në shejtorin e zojës së Këshillit të Mirë, do të kremtohet mesha e shenjtë nga arqipeshvi Angelo Massafra, ku do të inaugurohet edhe mozaiku i zojës së Shkodrës, dhurata e familjes Kakia. Në orën 17, procesioni me figurën e zojës së Shkodrës në përrrugët e qytetit. Një procesion që nis nga kisha katedrale, kalon në Gjuadol. Në dugajt e reja, kthehet djathës të kisha Shonkollit, kalon para shkollës biore dhe përfundon në katedrale me bekimin. E djela e 16 tetorit është e veçantë për shkodranët. Në vigjiljet festës së zojës, orën 18 do të kremtohet mesha e shejtë, ku iftuar nderi, do të jetë meshtari, martiri i gjallë kardinali Dom Ernest Troshani, në oborin e katedrales më pas, koncerti tradicional dhe spektakli i fishekzjarëve, të gjithë së bashku në festën e zojës së Shkodrës.